ish ministrin e financave un e kam mik. Jemi njohur në rrethana jo domosdoshmërisht politike o para politike. Kështu që sot pikërisht për këtë shkak do hajca pyetjet forta. Wow. Arben Mala e ka ardhur. Faleminderit. Faleminderit se erdhe. Është gjithmonë kënaqësi. Mua më ka bërë një gjë përshtypje dhe kam nevojë ta di si individ në këtë vend. Ti ke qenë gjithmonë i hapur, ke qenë gjithmonë i folur, ti ke qenë gjithmonë që ke thënë atë që ke menduar relativisht pak ose as pak, të pak të në sytë e mi, ke bërë politikën partijake dhe ke shëmtuar politikën personale. Mirë po, kohët e fundit, se që ke patur ti dhe ke heshtur në një sens. Është e vërtet që për rreth një vit, më dëshu të menagjoj më mirë stresit e mbi ngarkesën. Okay. Dhe me gjithë se edhe Covid-i dhe e linë e pasoja, duhet i paraprija me një reduktim të saj. Ska është gjithë tjetër. Në qëndrimet e mia politike, profesionale dhe publike, është njëri qëndrim si para saj periode. Në këtë të reqe që ti ke bërë, në këtë ullje të zërit potenciometrit, si me thënë, në të folur, ke parë ndryshe të njëtë në Shqipëri, në kuptimin si, qëfar ke kuptuar në një gjë që nuk e kishe kuptuar kur kishe aktivitet të përshpejturër politik? Është gënjim sepse ne vazhdojmë të kemi munges të kulturës shtetëformuese. Dhe edhe gjatë saj periude, shikojmë që ka elemente rëndësishme nga të dyja krahët, që duhet të rregojë një vullnet më pozitiv, të konkurrojmë mbi një bazë alternative se sa përbaltosje, dhe njëkohësisht majorancat kudo janë ato përgjese për ta, si thua, për ta amortizuar tensionimin e situatës. Dhe në këtë aspekt unë mendoja pres dhe pres më shumë që Partia Socialiste ta tregoj fuqinë e saj të alternativa, diote ajo lufta që bëhet në parlament, sepse përkejsimin perceptimin publik për qeverisin bazuar në agresivitetin e përbaltosin në parlament e bën më të vështirë qeverisin, nuk e bën më të letë. Kështu që ne duhet të kemi tashmë aderojmë për të bërë vëndantar i Bashkimit Evropian, duhet të kemi një kulturë tjetër politike. Ti gati dhe idenë që beson tek Partia Socialiste? Jo, unë apeloj. Okej, në fakt beson tek Partia Socialiste e momentit? Unë mendoj që Partia Socialiste duhet të përmisohet në mënyrën e të bërit politikë, si në qeverisjen e vendit dhe në parlament. Beni, shqetësimi për Partinë Socialiste nuk është nëse duhet përmirësohet apo jo, shqetësimi është nëse ajo do pësoj në mos më keqë dramën që pësuan partit e tjera të fuqishme në Shqipëri, në mos po asgjësimin e saj. Pra, do ketë një Parti Socialiste pas Ramës dhe ti me ndonë që mund të ketë një Parti Socialiste ndoshta me Veliajn? Ne i kemi pa zhvillimin gjitha partit politike në rajon, sidomos në Itali, në Greqi, në Spanjë, Portugali, dhe shqecimi juaj është shqecim që unë kam shprehur para disa vitesh, duke kërkuar që Partia Socialiste të modernizohet në mënyrë që të përballoj sfidat e qeverisjes. Dhe fakti që ndodhe përballë disa skandaleve është një kosto, të cilën ajo duhet këtë kohën o ta marrë në kontrol situatën duke bërë përmirësimet e nevojshme. Po them vetëm një rast, tërmeti shkatroi shtëpit, themelet e ndërtesa ishin dobta. Qeveria amerikane në kulmin e konferencës për tërmetin nuk dha mbështetje për Tulla Laç. Po tha në Shqipëri do të ndërtojmë Akademinë Antikorrupsion, sepse themelet e shtetit janë njësoj të rrezikuara nga kapja e shtetit dhe korrupsioni. To janë plagë të vjetra, por një parti që rigjatë në pushtet, o i përmison ato, o pagon kosto. Keti raporte personale të vazhdushme me Partinë Socialiste të momentit? Po, edhe para një jave bëmë një mbledhje në zonën tonë, folëm, unë mi njojën time dhe kemi folë shpeshe kam të socialistët, e thjesht ata që më mbështetën në kulmin e krizës në 97-ës, ata që më inspiruan profesorët e mi që janë në Partinë Socialiste në të majtën. Pra, kjo s'ka të bëjmë me maratën e mija personale me Ramën apo me Belijajnë. Jo, fare. Nuk e kam sfidën me ata. Unë e kam sfidën me vetveten. Qëfar legacy, qëfar trashëgiminie politike do lë unë për vendin tim, sepse kam qenë 16 vjet deputet, 6 vjet ministër, për familjen time në brezat e arshëm, sepse të marrësh një mandat politik është një përgjegjësi e madhe. Okej, flasim pak për... Më konkretikisht. Flasim pak për Ametajn. Ju keni folur herët dhe keni qenë koherent në raport me pakënaqësin për atë që zoti Ametaj ka përfaqësuar, mënyrën se si ka drejtuar. Mirë po, gjej këtu një mini, jo gjej unë se kush jam, who am I to judge, tha papa, por
ju e njihnit kush ishte Ametaj. Njihej Ametaj. Ametaj vinte nga Nano, vinte nga telefonia celulare, domethënë e fshatrave. Ametaj, kryeministri e njifte zotin Ametaj. Pse jeni çuditur ju sot kaq shumë? Prit, një minutë. Më shumë se kryeministri e një fund, sepse ai eksperiencën e parë në qeverisje të vendit e ka pas me mua në krizën 97-s kur ishte shefi kabinetit. Dhe në atë kohë ne nuk kishim asnjë minutë të humbisnim, dhe ishte një profesor që ne i përuleshim të gjithë fakultetet ekonomik, Baki Berberi, që ishte kryeqytetari i Bodës dhe kur ai qeveria nuk e unë ftova, sepse profesorët nuk kanë bindje partiake. Ata bile ata amortizojnë edhe agresivitet partiak. U të gua fisnik, tha, unë nuk do të ngatrojmë më me politikë, se kishte një eksperiencë të keqe gjatë kohës komunizmit, por këtë djalin ta rekomandoj që të mbash. Nga pikpamja njerëzore, unë ndjej dhimbje, sepse njoh atë dhe familje ti. Nga pikpamja politike ndjej zhgënjim, sepse pra djalu investua që të bëjë një shtetar i mirë. Ai ra prej veseve të tij dhe duhet të paguajë çmimin e tij moral, okay. Dhe penal, në qoftë se ai arrin deri atje. Pse mendoj unë, i dashur Beni, këndvështrimi yt këtu është i pjesëshëm dhe mund të dëmtoj në analizën që i bëhet zotit Ametaj. Unë nuk merrem me emra, unë merrem me fenomenin. Para se të vija këtu... Se më falë, ti ke qenë ministri i financave. Unë kam punuar me shumë... Pa, kur ti ke qenë ministri i financave, ka ndodhur në një gjë në aktivitetin tënë si ministri i financave të cilin mos ta dinte kryeministri fare? Në, si më lirë. Tani edhe këtë... Jo, stop. Jo, do të dalë aty ku do zotrope. Se unë... Se kështu themin e nga Vlorë, ku do zotrope? U bëfsh një qirë vjeqë. Në argumentimin publik që bën Rama, që gjithë se cilit tyre të mbaj përgjësi vetë, nuk është i saktë. Dhe ai duhet këshilluar që gjëja parë që takon një kryeministri kur i dalin disa ministra, disa drejtorë drejtorie, disa në punë të lartë, gjëja parë duhet i kërkoj falje publiku shqiptar. Çështja penale është tjetër gjë. Natyrisht. Por ai kosa nuk ka një vendim të gjykatës, vendim të prerë, ata akuzojnë të pafajshëm. Po ta marr prapë me Ukrainën. Ukraina, duke u shkatruar është keq, nuk mund të ringrihet pa një konferencë donatorësh. Që tani Zelenski di që ajo që do ta pengoj konferencën donatorëve është shkalla e korrupsionit që është përhapur atë vend në luftë. Por çfarë tha ai para një jave kur hoqi ministrin e mbrojtjes? Që të heqë ministrin e mbrojtjes? Tha, unë nuk e bëj fajtor atë, tha. Por ai tha ka një përgjegjësi, sepse ai ka zgjedhur të punojë me njerëz që ka dashur ai, dhe nëse njerëz që ka dashur ai dalin të korruptuar, përgjegjësia morale është atij. Dhe Beni, përveç kësaj, kam një përshtypje që e folura e njerëzve të financave, si e jotja, një politikan i të majtës, i cili ka folur për veprimet, mos veprimet, veprimet e gabuara, qasjet, ndoshtat gabuara, të këti individi, zotit Ametaj, nuk mund të kaloj kryeministri me një e folura e kryeministrit në raport me dardhat dhe me përgjegjësitë individuale, nuk është e saktë. Të thuash ti nuk është e saktë, do me thënë që ai mund ta ketë dhe gabim, po qasja e ti mund tjetë gati-gati si e pafajshme. Shiko, ju i keni pas vëllime në shumë vënde, ku ka pas skandale. Ty ja pa kontekst. Po pa kuj do me jepi? Zoti Rama e ka ditur, regjia, sillni uj djalit këtu në studio që të mos na zërë. Ju e dini në public speaking, duhet të pyshojnë para se flasësh. Po ne nuk japim se bisedat janë me ritëm edhe nuk... Atere, Zoti Rama, që ditën e parë që është përmëndur emri i Zotit Ametaj, e ka ditur shumë mirë se që përfaqëson Zotit Ametaj. Unë e di me garanci të konfirmushme, të thellë, që ati i eshtën ki shumë kujdes atë që po merë sepse 1, 2, 5. Dhe Zotit Rama ka thënë, që pun keni ju, që dini ju për të, që lidhe ka i, pra Zotit Rama e ka ditur kryeministri shumë mirë se që përfaqëson ai. Sot nuk mund të mos jetë pjesë e gjithë maskaradës që në cilën gjendet ky djali. Tani, pse nuk e adresoni ju këtë? Tani, unë e adresoj shumë mirë sepse ju tha që të marrim eksperiencat. Në çdo qeveri ka raste ku ka skandale për ministrat. Kryeministri nuk mban një përgjegjësi të drejtë për drejtë, po mban një përgjegjësi të madhe publike. Dhe prandaj thash, unë gabimin e Ramës e shoh sidomos te komunikimi publik që doli njëri, më ka ngrënë brapa shyrin, ka bjedhë të mbaje përgjësin. Pa tjetë përgjësin penal dhe të mbaje i, por përgjësia morale mbi atë që i zgjede i bën pjesë të ekipit. Dhe të paktën një komunikim publik, që ka ndodhë kjo, më ka ndodhë 1, 2, 3 raste, ku ministra ose drejtorë që unë i kam përzgjedhë dhe i kam besuar, ka shkelur ligjit, kërkoj një falje publike që duhet bëja një përzgjedhje më të kujdesshme. Se penale nuk ka. Ose doreqe, jep doreqe se ndonë një skandal në ministri. Ashtu nuk ka që ndrushmëri qeverisëse. Jo, natyrisht që nuk ka penale. Dhe bile,
ndoshta nuk ka penale, se kryeministrat janë vut në burg si në Arados. Dhe natyrisht që ne nuk kemi detyrë, jo për veprimet e tjera. Ne nuk kemi, po më fal Beni. Nëse ti i thua ministrit, nëse ti i thua ministrit të financave që shikoj Mordial, po nuk e vure këtë firmën të fluturoj dhe do shkosh në të satëme dhe duhet ta bësh patjetër sepse ti ndryshe unë të shqyej, kjo nuk është mosprani, kjo është prani e thellë. Mjafton që ky njeriu zoti Ametaj në gjykatë kur të diskutohet për ta rrasur në burg, ky të thotë që këto veprimet që unë kam bërë firmë, mi ka kërkuar kryeministri. Tani ajo nuk zgjidhet dot ashtu. Pse? Mua më vjen shumë keq sepse punojësit e administratës publike janë njerëz të mirë, por nga presioni politik kanë firmosur gjëra që janë kundërshtim me ligjin, duke menduar se do i mbroj politika. Dhe ata vënë të parët në burg. Nga ana tjetër, unë leksion i parë që kam marrë në 97-ën me takimin me shefin e FMN-s, sillja ujin më se po vim ke një zonë bile akoma më e diskutuar. Kamera ke unë. Ju lutem, më kanë thënë dhe kanë bajtur. Do ta diskutojmë këtë çështjen sepse në fakt i qasemi kështu si me duke kërcyer neve këtyre ngjarjeve që duken pamje të parë, ngjarje, si më thon, fajin e ka ai, let haj ai. Po faji është i yti se ti je njeriu që e ke organizuar 10 vjet qeverisjen. Të gjithëve ti o ke kërkuar, nëse është e vërtet kjo. Mjafton të konfirmohet. Edhe shumë po ta shihni më vëmendje edhe në intervistat Beni që zoti Ameta jep. Nuk më duket, zoti Ameta, ka që shumë i shqetësuar mua, duke ditu që a i të shkojnë burë kësi të ajeri. Më letë të sjarë kështë. Kështë thonë njerëzit që e ndjekin analistë. Leksioni i parë që më dhanë mua si Ministrë Financës, së kishme eksperiencë, për më në jam thanë, Ministrë Financave i mirë një bëndi është që a i që thotë gjithmonë jo. Qofse Ameta, ose dikush tjetër, s'po me membra, ka thënë po, në shkelje të ligjit, kjo nuk i mbron ata nga përgjegjësia ligjore. Kështu që kur ulesh në atë karrige, duhet ta mendosh mirë. Se i pari që e mban përgjegjësinë është ministri i linjës. Për shembull, ministri i financave Cani, personazh shumë i njohur, edhe profesional, një koleg i respektuar, ai në momentin e parë u vu ministri i financave, pastaj iku, edhe bile nuk dha kurrë një shpjegim që unë mendoj ja kishte borxh publikut shqiptar të thoshte që nuk mund të rinë atë pozicion, se ai njeriu lart më kërkon qoftë kedaja në mëngjes duke kërcyer dhe më thot po se bëre mirë ti, se tani në për korridoret e pushtetit kjo thuhet hapur. Po tikte me dorëheqje, kishte detyrimin moral të jepte sqarimin. Në momentin që kryeministri nuk e përfshiu më në qeveri, tani është që ai votohet në popull, kryeministri. Por, integriteti profesional i Cani dalon në këto qëndrime që kam bajtu, vërtet ju thoni nuk da shpjegime, po da shpjegime në komisionet i morë, për inceneratorët, dhe da shpjegime sa po doli nga spaku. Ju kërkoni shumë ju gazetarët. Ne kërkojmë thelbin. Thelbin, po. Ne kërkojmë të vërtetën e pakundështueshme, ku bën pjesë edhe dëshmia personale Beni. Po atjetër. Si më thon, duhet thënë që nuk është e vërtetë që ai ideali nuk di gjë, edhe që zoti Agaçi nuk di gjë, edhe që zoti Fuga nuk di gjë, ata din gjithçka, në ato zyra janë marrë vendime brenda ditës. Nuk e di se sa 17, 8, a 12 ministri që firmosnin për inceneratorët. Unë kam pasur një shqetësim, për sigurisht që jam me breza, unë nuk kam asë një ambicje të kthehem ministër në vendin tim, jam i mirë në pjesën akademike, do vazhdoj atë, jam duke shkruar 3 libra për një periudhë 2 vjeçare i kam skeduar, por, ministër është përgjegjësi e madhe. Dhe fakti që ministra zgjidhet në mënyrë spontane, ne të pak të socializmet dim, Zapatero në Spanjë bëri qeveri me shokët dhe gratë e shokëve. Dhe gryeu aq keq reputacionin e Partisë Socialiste sa ata ndjen opozitë për një kohë gjatë, ju e dini. Kështu që ne do të mësojmë nga gabimet e të tjerëve, sepse nuk është e mirë që një ministër i cili nga pikpamja demokratike duhet të rrimë midis administratës dhe votuesve. Pra, nuk është ministri detoj tatim është dogana që të ndryjë për çdo gjë, por ai nëse krijohet një mospërputhje e funksionimit ligjor midis doganës dhe biznesit, ai nuk është partizani doganës, ai më shumë anon të biznesit që të funksionojë. Tani un kam thënë që këta një pjesë e ministra janë si manekin, vetëm tundin kokën. Gjuna, Shqipëria ka plot njerëz të talentuar, brenda saj dhe jashtë saj, që të shërbejnë me kredibilitet. Këtu vim prapë tek shefi i qeverisë. Shefi i qeverisë i ka zgjedhur që ata të tundin kokën. Dhe këtu në vetvete aksioni qëndron jo tek ata që tundin kokën, por tek ai që i zgjedh që ata tundin kokën. Jo.
Ne, unë kam eksperiencë, kam pas rase që s'kam pranuar bëm ministrë, as me Majkon, as me Ilir Metën. Mendoja se ata si kryeministër nuk përputheshin me përvojën tim e shtetë formuse që 15 vjetë që kisha punuar në përshkresa dhe me personalitetet të financave nga fakulteti i Vlorës, Tiranës, edhe kisha tjetër eksperiencë. Kisha punuar 6 vjetë sistem bankar, 5 vjetë me Bashkimin Europian për biznes të vogël, dhe kur thoshe ajo, thoshe ajo. Dhe në që se zbinim dhe akord me kryeministrin, asë njëse mërë të vesh. Unë thosha, unë po iki të kthem në parlament, po unë nuk e bë një gjithë që nuk kam bindjen time. Kështu që nuk është thjesht faji ati, po këta nuk janë vegjel, kanë marë përgjësi, betohen dhe presidenti për të shërbyrë vëndën, nuk betohen për të shërbyrë kryeministrit. Dhe, pos, dhe sa po zhjet ministra, synojnë vetëm se, si të mbjetojnë, duke shkelu ligjet, duke i thënë çdo gjë shefit të tyre. Dhe ata e kanë dëmtuar, dhe Rama, duke zgjedhur këtë lloj formati ministrës, ka dëmtuar qeverisin e tij. Për shembull, ka dalë indeksi lirisë ekonomike i vitit 2023. Tregusi më i keq, është tregusi integritet qeverisë, është 35% në 100 pikë. Tanë si mund të themi, se na dhimë se duhet pengohemi, pse duhet bonohemi. Kur edhe këtu thash, po lexoja diçka për leadershipin, e ishin tani e Buffett që dy element bëjnë një sukses të qëndrueshëm. Honesty and integrity. Qofse një njeri nuk i ka këto të dyja, dhe ky është shqetësimi për Ametaj, se nuk i ka këto të dyja. Unë mendoj se do të pjesë ministra. Shefi Ametaj nuk i ka ato të dyja. Kjo është pak për e sigurt. Shiko, kjo është pak për jo scapegoat. Mos ja rrasni Ametaj tash që Ania po fundoset. Jo. Qofse Ametaj ka ai njeriu që ka drejtuar Ania drejt Iceberg-ut të marrë përgjegjësinë e veta, jo vetëm morale. E para të presim sepse duhet procesi gjyqësor. Mos ta paragjykojmë. E dyta, asnjë njeri nuk mund të zvendësojë, ore mund të thotë kryeministri vrej një njeri ti, qysh? Jo, më është përgjegjësia jote, dhe në momentin që ti ke ndeshmëri dhe integritet, ti e detyron atë të vitë ty, jo të veshti tek ai. Më pëlqeu kjo qasje në raport me thënien e kryeministrit të vrasi një njeri. Disa gjëra i ka bërë kryeministri, reporteria e Parlamentit Evropian për Shqipërinë Isabel Santos ka artuar një projekt rezolut me kritika të jashtëzakonshme për qeverinë. Ndërkohë, përveç faktit që shteti po shpopullohet, dhe ti mund t'i thuash njerëzve ikni, nuk mund mos t'i thuash njerëzve vrisni, mund t'i thuash ikni, vetë ikja është një vrasje, ata ikin andaj janë çuditërisht të palumtur, ata rrin këtu janë të palumtur. Sfida më e madhe e Shqipërisë do të demografia. Demografia. E dyta është shqetësimi për mungesën e progresit në transparencën institucionale, lirisë shprehjes, lirisë medias dhe e fundit për cilën unë dëshiroj të marr një mendim, ty i dashur Ben, është ja 2-3 elemente ku është amnistia fiskale. Po. Pse kjo kokëforci, ky kokëdërlëk kryeministror për amnisti fiskale, duke thënë të gjithë pa preashtim, të huaj dhe vendas që ka frikë për larjen e parave, do të ndihmoj banditët dhe të poshtrit dhe njëkohësisht Shqipërinë. E para, debati shkencor, pasaj publik që bëhet për amnistin është, a e shëron sëmundjen apo e prap sëmundjen amnistia? Pra, a e lufton informalitetin apo e hap? Po e lë këtu që mos i lodhim ata. E para, e dyta. Unë jam i sigurt që Edi Rama nuk do të miratojë në mënyrë të njashme ligjin e amnistisë dhe të pasaportat të arta. Aq më tepër që është futur në fazën e negociatave dhe faza e para negociatave është skanimi i legjislacionit. Në momentin që janë shprehur në mënyrë zyrtare, Bashkimi Evropian, Shtetet Bashkuara të Amerikës, edhe Britania e Madhe, nuk do të arrit deri në atë. Vetëm se këtu ne neglizhojmë pa dashje, Beni, neglizhojmë një gjë të rëndësishme. Marrëdhënia e kryeministrit kryeministri ka dy marrëdhënie paralele. Marrëdhënie me të huajt, ata me sa duket kanë kanale, i thonë mos e bë se o ta hash. Jo, i kanë thënë publikisht ata. I kanë thënë dhe publikisht patyshim. Marrëdhënia e dytë është me popullin shqiptar. Edhe nëse ti e bën kundër dëshirës së përbashkët, tregon një lloj shqetësimi të madh. Në qoftë se nuk e bën se të thonë të huajt, pse ja bën ti këtë diskutim të përditshëm popullit tënd duke e shpartaluar emocionalisht? Ne nuk do ta fshehim që modeli i qeverisë i Ramës është bazuar më shumë te forca se te argumenti. Dhe është një risk për të ndjekur një model, ai pëlqen Erdoani, ai pëlqen Orbani, pëlqen, dhe ky do të jetë një risk i madh për shqiptarët. Dhe unë besoj që të ketë forca pozitive brenda Partisë Socialiste dhe nga shoqëria civile që ne të mos vetë pengohemi dhe të mos vonohemi. Kontradikta e madhe që shoh fund tek Rama është që edhe do të duket si një europianist i adhuruar dhe nga ana tjetër është një sovranist fanatik. Thotë jo, mua më ka zgjedhur populli dhe ligjet e këtij vendi do i bëj unë. Por nga pikpamja jonë, dhe për këtë kam studiuar deri në Amerikë, është çdo fazë integrimi është dozimi i sovranitetit.
Qoftë ti nuk dorëzon një pjesë sovranitetit, që ti miratosh ligjet sipas akit komunitet, sipas standardeve europiane, qoftë ti duhet marrësh të paktën të marrësh në objection. Dhe jam i bindur, sa do të jenë ethet elektorale, edhe këto zgjedhje administrative, Rama, qeveria e tij dhe parlamenti ku do mendojnë socialistët, nuk do të miratojë një ligj nëse qendrimi pa marrë një miratim para prag nga Bashkimi Evropian, i cili nuk do t'ja jap, sepse po shikon se sa keq veprojnë vizat e harta, ju shikoni në Portugali era e fundit. Dhe amnistit fiskale në gryerjen e demokracisë. Kështu që un mund të vë një bast me një gravat kështu. Kam një pyetje të fundit për ty në këtë bisedë me ritëm që ne e bëjmë si gjithmonë. Është në një parti socialiste post Rama. Do të kishin afruar ty apo një lloj inercie shpartallimi partijak ty do të kishte trajtuar si një njerëz që rrezikon? Nuk më shqetëson fare. Nuk i kam sfida ta do kemi post. Pyetja ime nuk kishte të bëjë me ty. Unë e di që ti shqetësohesh. Jo, unë e di që ti nuk shqetësohesh. Pyetja është, ka potencial aty brenda për ndonjë shpresë apo shtypja është e thellë dhe përfundimtare? Unë uroj që Partia Socialiste të mos ketë fatin e pasokut. Por nëse sopse ajo skandalet arrin në pikën që gryen atë, patjetër që mund të lëviz një parti e re brenda të majtës, siç rasti i Sirizës, edhe në atë rast unë do isha shumë i mirë pritur. Deni, të falenderoj me gjithë zemër. Edhe unë të falenderoj shumë. Mos u çon se do çohemi bashkë dhe të përshëndes. Neve dashur të shikues do kthehemi mbas pak sepse do të flasim